Përshëndetje të ndëruar televizion të Drita Televizion, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ ju njohim me zhvillimet e ditës. Ne jemi Europian dhe duam të jemi pjesë e bashkimit Europian, deklaroi Kryeministri Edi Rama në një intervistë për gazetën e njohur gjermane Der Spiegel. Kryeministri Rama ka folur për sulmin kibernetik iranian kundër Shqipërisë, dëshirës për antarësimin në bashkimin Europian dhe rekomandimin sepse Shqipëria duhet të jetë një parajsë për pensionistët gjerman. Shqipëria nuk do të hiqë dorë nga mbrojtja e opozitës iraniane pavarësisht sulmeve të vazhdueshme kibernetike që çuan deri në ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike me Iranin. Në një intervistë për Der Spiegel, Rama në një farë mënyre ju përgjigj qeverisë iraniane se Shqipëria është krah opozitës atje që po përpiqet të ndryshojë sistemin. Jo, Shqipëria ka një traditë për t'u krenuar, për të strehuar njerëzit në rrezik dhe alianca jon strategjike me Shqipërinë nuk u mund të nënkuptoj thjesht se Washingtoni ka gjithmonë mbështetjen tonë. Ndonjëherë duhet të ndihmojmë edhe SBA-n. Shqiptarët u detyrojnë shumë amerikanëve. I pyetur për situatën në Ballkan, kryeministri thotë se historikisht rajoni ka qenë i brisht dhe duket se situata ka ndryshuar vitet e fundit, sidomos me nismën Open Balkan. Kur ti thot se serbët duhet së pari të kërkojnë falje për atë që u kanë bërë shqiptarve, dhe unë i them po, serbët duhet kërkojnë falje, pyetja e vetme është kur, unë mendoj se falja do të vi kur dialogu të funksionoj. Gazetari gjermani pyeti kryeministrin edhe për largimin e shqiptarve, për cilën Edi Rama thot se edhe në vendet më të zhvilluara ka largime, si mund t'i ndaloj unë si qeveri e një vendi në zhvillim, kur vendi më i zhvilluar i Europës është vetëm një orë gjysmë larg. 50.000 portugez largohen nga vendi i tyre çdo vit, 500.000 kroat janë larguar nga vendi i tyre, që kur vendi u bashkua në Bashkimin Evropian. Në kohën kur opozita në Shqipëri e konsideron korrupsion me përmasa të mëdha, kryeministri Edi Rama pret me padurim realizimin e projektit të portit të Durrësit. Ky projekt fantastik do të sjellë turizmin tonë në Shqipëri në majat e botës. Porti i vjetër i qytetit kthehet në një port turistik. Për vite me radhë, ne kërkojmë një investitor të gatshëm për të investuar 2 miliard euro, por nuk mund ta gjenim një. Muhammed Bin Zayed e mbështeti projektin me bujari dhe ka gjetur sponsorët. Në fund, kreu i qeverisë ftoi të huaj dhe në veçanti pensionistët gjerman të pushojnë pranë brigjeve shqiptare. Edhe pse nuk ka asnjë të dhënë se si u shpenzuan paratë për mbrojtjen kibernetike, Prokuroria e policia vendosën të gjenë zgjidhjen duke bllokuar lajmet në media. Pas një vendim dhe vetëm me një tekst të tutje në WhatsApp, thuhet se publikimi i sekreteve të policisë të grabitura nga iranianët sjell cënim të sigurisë kombëtare. Që prej sulmeve të para të hakerave nuk ka asnjë hetim për fontet e dhëna për sigurinë kibernetike, por në mënyrë të paprecedent, edhe me një formë ofenduese, prokuroria dhe policia ka njoftuar se mediat nuk duhet të publikojnë të dhënat e institucioneve shtetërore të marra nga sulmi iranian. Si asnjëherë tjetër, njoftimi u shpërnda me tekst pa shkresë dhe me shumë enigma në një grup WhatsApp-i, e pas kësaj, as akuza e as policia nuk guxojnë të japin një informacion zyrtar, teksa në mesazh përmendet siguria kombëtare. Në sulm, edhe pse televizionet nuk kanë asnjë shkresë apo kërkesë zyrtare, ama është hedhur në sulm duke deklaruar se ka bërë monitorime. Edhe pse media i është përgjigjur ftesës për të mos dhënë zë armikut, ka qenë Unioni i gazetarëve që e ka kundërshtuar kërkesën, duke theksuar se është cënimi lirisë. Ky vendim dhe paralajmërimi kërcënues për mos publikim të asnjë të dhëne të botuar nga autorët e sulmit kibernetik në mediat audiovizive, të shkruara online në rrjetet sociale apo në formë të publikimit apo transferimit të dhënave, lë vend për diskutim dhe krijon hapësira për ndikim të censurës mbi mediat dhe gazetarët. Unioni i Gazetarëve Shqiptar shprehet kundër një praktike të tillë. Ky vendim prokurori nuk ka të bëjë me një çështje apo me një aspekt të veçantë sigurie, por tenton të përgjigjësojë ato gazetarë dhe media që përdorin informacionin e derdhur publikisht nga çezma apo kompjuteret e sabotuar të shtetit. Kjo mas nuk parandalon dhe as nuk umbron. Ky vendim vetëm dëshkon diçka tjetër të drejtën profesionale që ka lidhje me lirinë themelore në shoqërinë tonë, thuhet më tej në reagim. Megjithatë, kërkohet nga stafet të bëhet kujdes për zbulimin e të dhënave sensitive, edhe pse ato tashmë janë edhe në media të huaja. Ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim ka shprehur pshetësim për sulmet kibernetike që janë bërë së fundmi në Shqipëri, duke thënë se kjo minon demokracinë. Ai u shpreh se në këtë luftë për sigurinë e të dhënave, Shqipëria ka pranë SBA-n. Ndërkohë, kryebashkiaku Orion Veliaj tha se mendimin e ekspertëve po bëhet gjithçka që të mos cënohet siguria digjitale,
dhe të vijohet në shërbimet online, që vetë lehtësive për qytetarët ofrojnë transparencë. Cënim të demokracisë në vend e konsideron ambasadorja Yuri Kim sulmin kibernetik në Shqipëri. Në konferencë për programin Smart Cities, ambasadorja theksoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vijojnë të jenë krahë të shteteve të sulmuara, duke dhënë ndihmën e tyre. Rishtas në Shqipëri, siç e kemi pasur muajt e fundit në mbrojtjen e disa kishdashësve që përpiqen që të minojnë besimin në demokraci, ku ju prishet qetësia e qytetarëve. SBA janë këtu për të ndihmuar. Kemi ndihmuar për masat kibernetike, për shkak të varësisë së qytetarëve nga rrjetet sociale. Kemi nevojë për partneritet. SBA janë këtu për të ndihmuar dhe na pëlqen të jemi këtu për të ndihmuar. Kjo konferencë është një nga mënyrat. Jam krenare që kemi ndihmuar me masat e sigurisë kibernetike edhe popullin shqiptar. Në SBA do të punojmë me aleatët se si të mbrojmë nga keqdashësit e teknologjive të reja. Kryebashkiaku Erjon Velia i cilësoi sulmet kibernetike në vend si një akt politik që do të ketë pasojë ndaj u shpreh se duhet të jemi të përgatitur. Patëm një bisedë shumë interesante në Washington me cilën kemi një partneritet dhe disa kryebashkiak dhe unë kishim shqetësimet tona që ky sulm kibernetik nga Irani jo vetëm që është i ligë në kuptimin politik, por gjithashtu prishë ndërpret disa nga shërbimet tona. Qytetarët shprehen se miqë që jemi tani të ekspozuar nga pikpamja digjitale, duhet të mbydhemi sa i takon transparencës buxheteve të hapura, por mendoj që kjo nuk është zgjidhja, pasi gjithmonë ka një mënyrë për të përgatitur dhe për të lënë jashtë të gjitha këto sulme të liga. U shpreh kryebashkiaku Erjon Veliaj. Pjesë e këtij programi janë kompanitë më të mëdha të teknologjisë në botë, si Microsoft, Amazon, Nokia e shumë të tjera, të cilët do të ofrojnë mbi të gjitha sigurinë të dhënave të qytetarëve dhe institucioneve. Kreu Partisë së Lirisë Ilir Meta nuk kursiu akuzat në drejtim të qeverisë Rama, sa i përket çështjes së sulmit kibernetik, për të cilin thuhet se fshihet Irani. Meta vohoi se krye hakeruesi është Rama, i cili sipas tij nxori të dhënat e 1 milion shqiptarëve. Meta tha se në këto sulme është cënuar siguria kombëtare, ndërsa i bëri thirrje qytetarëve që të bëjnë transparencë në lidhje me masat që janë për të forcuar sistemet. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta, duke u referuar një urdhri të lëshuar nga Prokuroria e Tiranës, e cila i udalua mediave që të publikojnë të dhënat që lidhen me sulmet kibernetike, siç është dhe hakerimi i emailit të ish-drejtuesit të policisë së shtetit Gledis Nano, shprehet se problemi në këtë vend nuk janë mediat, por vetë kryeministri Edi Rama. Meta akuzoi Ramën se u dha të dhënat patronazhistëve për të bërë presion qytetarëve të Shqipërisë. Në vlerësimin tim, problemi nuk janë mediat. Në vlerësimin tim, problemi është qeveria. Problemi është kryeministri. Dhe sot, pas 16 muajsh, që kur plasi skandali i patronazhizmit, pra hakerimi që vetë qeveria i bëri këtyre të dhënave për t'ia dhënë partisë dhe ushtrisë patronazhizëve, por prokuroria vajti tek mediat, vajti për të bllokuar serverin e lapsit, edhe situata është kjo. Këta njerëz në pushtetin e Edi Ramës, bëjnë çdo gjë, shkelin ligje, trafikojnë të dhënat e qytetarëve, sepse ndjen të mbrojtur nga ai, nga që ai ka dhënë garanci që e ka kapur për fyti edhe prokurori. Ju ftoj të kujtoni që Edi Rama, duke ditur këtë situatë prekohsh, pasi ka qenë i informuar, në 6 maj 2022, kërkoi të impononte bankave kryerjen e shërbimeve në përmjet i Elbenia, pra t'i fuse në sistemin e ti të shqepur nga i vetë. Gjë e cila, për fatë të mirë, u refuzua prerë nga Banka e Shqipërisë dhe nga gjithë bankat e tjera. Dhe të mos harrojmë se kjo kërkesë e çuditshme e Edi Ramës vinte pas goditjeve të një pasnjëshme dhe hakerimeve masive që kishin ndodhur më parë në gjithë sistemin. I pyetur në cilësinë e ish presidentit për një mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare për këtë çështje, Meta tha kemi të bëjmë me një cënim të sigurisë nga publikimi i të dhënave. Nga dalja e të dhënave personale të gati 1 milion qytetarëve përpara zgjedhjeve dhe përdorimi i tyre nga patronazhistët vetëm për qëllime të shantazhit elektoral. Ndërkohë, në dhjetor, sikurse e dimë, u hakeruan të dhënat për rrogat administratës dhe të bizneseve. Po në dhjetor dolën edhe numrat e celularëve të qytetarëve, dolën targat e makinëve, të individëve dhe të kompanive. Më pas u hakerua Elbenia dhe të dhënat u nxorën nga hakeruesit edhe në shitje, në pazar. U godit sistemi Teams,
Që është një çudi e jashtëzakonshme, një sistem perfekt dhe i mbrojtur prej kohësh. Edhe aleati, një tjetër çudi. Është goditur sistemi i policisë shtetit, përsa i takon gjobave, duke bërë të pamundur që qytetarët i likuidojnë ato dhe duke i ngarkuar me kamat vonesa në mënyrë të padrejtë. Është bllokuar sistemi menaxhimit të çështjeve gjyqësore dhe nuk lëshohen vërtetimet gjyqësore. Është goditur edhe sistemi Adams dhe Memex i policisë shtetit, që përbën realisht trurin e policisë dhe bazën në luftën kundër krimit. Janë hakeruar edhe servat e kamerave të policisë shtetit. Për kreun e Partisë Lirisë, pranvera e protestave në vend ka nisur tashmë, ndërsa sfidë për partitë e opozitës është menaxhimi i padurimit të shqiptarve për të larguar sa më parë këtë qeveri. Hakerat iranian nuk ka lënë të qetë as deputetët e Komisionit të Ligjeve. Opozita ka kërkuar marrjen e masave, ndërsa Mar Zoranca e ka vënë theksin të krijimin një strategjie që do të sillte rritjen e sigurisë. Por çështja e sekreteve ka rikthyer e dosjet e ish-bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit, ku si Alibea e ashtu dhe Partia Socialiste duket se përshkojnë drejt një kompromise. Publikimi i sekreteve të policisë së shtetit, të dhënat personale të Ilbenjas e shumë materialeve të tjera kanë sjellë debate në Komisionin Parlamentar të Ligjeve. Opozita ka ngritur shqetësimin për pasigurinë krijuar nga sulmet. Nuk është më sekret tashmë shtetror, jo. Po i asnjë natyre fakti që të dhëna sensitive të shtetit shqiptar janë në duar të pasigurta. Për shkak të ndoshta të sulmeve kibernetike, ndodhura disa herë, dhe ajo që unë dojë të thoja këtë që kjo është një problem i cili është krijuar dhe është në fakt problem i gjithë shtetit shqiptar. Ministria e shtetit nga ana e saj nuk nguroi të shigjeton të opozitën duke theksuar se kishin të bënin me një sulm armik. Nuk është ashtu siç disa nga kolegët tuaj dhe ju fatmirësisht jo, that në parlament apo shkruanit në përjetet tuaja sociale një grup fëmijësh gjynëzojnë qeverinë shqiptare. Ja që doli që nuk janë një grup fëmijësh, po është një shtet i tërë. Ndërsa për masat e reja, Spiro Palli u shpreh se plani po konsultohet me aleatët dhe më tej do të mbrihet edhe në parlament. Ky plan që në këtë fazë patjetër është konfidencial, është një raport i plot, është dorëzuar në Komisionin Evropian, është dorëzuar në NATO pranë sekretarit përgjithshëm, është dorëzuar patjetër në Departamentin Amerikan të Shtetit dhe në momentin që do vi, ndoshta dhe për buxhetim në parlamentin shqiptar, cilat pa tjetër kushtojnë, do vi edhe në kuvendin e Shqipërisë, ku të gjithë bashkë, te janë dhe s'ka rëndësi ku jemi, duhet të diskutojmë dhe pa tjetër edhe të miratojmë këtë mbështetje për këto sisteme. Shkak për debate u bë diskutimi projekt ligjit për informacionin e klasifikuar, i cili u shoqërua dhe me kërkesë për hapjen e dosjeve ku palëcërisht kanë dy mendime. Mas 32 vitesh të rënjes së sistemit komunist, e bashkë me të edhe të rënjes së armës së fuqishme të Partisë Sigurimit të Shtetit, shoqëria shqiptare sot ka nevojë që të njohë të shkuarën e vetë. Për shumë e shumë arsye. Për të parë se cilat kanë qenë konkretisht pasojat, viktimat e sistemit diktatorial, posaçërisht vepër e sigurimit shtetit, po jo vetëm kaq, por edhe për një arsye tjetër, për të hequr një herë për gjithmonë atë që është psikoza, modeli i shantazhit që përdoret duke bazuar këtë dosje të sigurimit e që aplikohet, pse jo, edhe në politikë. Që në rastet kur verifikohen dokumente që mund të kenë lidhje me sigurinë kombëtare, më pa ato nuk deklasifikohen sipas vendimit të autoritetit. Kjo besoj është, ky është dhe propozimi apo mendimi, opinioni që ka dhënë autoriteti mbi propozimin tuaj dhe është edhe një opinion që ne e ndajmë, po patjetër që kjo duhet diskutuar më pas këtu dhe në nivele të tjera për të rënë dakord dhe për të patur konsensus mbi këtë çështje.
Prej disa muajsh, tashmë institucionet shqiptare po përbadhen me një sun kibernetik, por nga ana tjetër, edhe rikthimi i Metës në politik ka bërë që Partia Socialiste të kërkoj hapjen edhe të sekreteve të ish bashkëpunëtorve të sigurimit të shtetit. I cimëti me të tjera informacione, ekzekutorët të 19 vjeçare të Rion Gjenje në Shkodër mbeten të lirë në Arati. Në këtë kushte, grupeti morë është përqëndruar tek provat materiale të siguruar në vendngjarje për të zbardhur vrasjen e të Riot. Ekzekutorët e 19 vjeçare të Rion Gjenje në Shkodër mbeten të lirë në Arati. Ata erdhën në vendngjarje me motor, ndërsa mësohet se janë filmuar nga një kamera sigurie, por pamjet nuk ndihmojnë në identifikimin, pasi ishin të maskuar dhe të veshur me të zeza. Mbrëmjen e 18 shtatorit 2022, pasi lanë të vdekur me 5 plumba në trup 19 vjeçari në mes të lokalit ku po qëndronte, autorët u larguan me shpejtësi në rrugica, dogjën mjetin me cilën ulltonin dhe humbën gjurmët. Në këto kushte, grupi hetimor është përqendruar tek provat materiale të siguruara në vendngjarje për të zbardhur vrasjen e të Riut. Ekspertët mësohet se po kqyrin me kujdes armën pistolet me cilën u ekzekutua Rion Gjenja dhe motornin me cilën ata lëvizën, që u gjetën të djegura në lagjën Guerrile. Shpresat janë për ndonjë gabim të mundshëm të autorëve, që mund të kenë lënë gjurmë, që më pas mund të çojë në identifikimin e tyre. Por zjarri dëmtojnë gjurmët biologjike, ndaj djegja e mjeteve është kthyer tashmë në një skem të zakonshme pas ngjarjeve të rënda kriminale. Burimet nga grupi hetimor bëjnë me dije se hetimet janë shtrirë në disa pista, mes të cilave konfliktet e kushërive, edhe e dyta përfshirja e tij e mundshme në ngjarje. Pistën e parë mbështetet te dëshmia e të atit të 19 vjeçarit, i cili mësohet të ketë deklaruar se vetë çështjeve të nipërve ata nuk kanë konflikte të tjera, ndërsa për dyshimin se veti Riu mund të jetë përfshirë në aktivitete kriminal, nuk ka prova konkrete, pasi zyrtarisht ai është me dosje të pastër. Ekzekutimi i Rion Gjenjës shtohet kështu në listën e policisë së Shkodrës si vrasja i 6 pa autor në vitin 2022. Burg përjet për përparim ademin vrasësin e dy motrave në Tiranë. Ky është vendimi i gjykatës së Tiranës në përfundim të procesit pas ngjarjes së rënd që tronditi të gjithë kryeqytetin në Virgjile të vitit 2021. Ademi është dënuar për akuzën për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. Gjykata e Tiranës ka dënuar me burgim përjet për parim ademin për ngjarjen që tronditi Tiranën rreth 2 vite më parë. Ademi është dënuar për akuzën për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare, pasi vrau dy motrat, Janeta e Kristina, me të cilat kishte lidhje intime dhe dyshohet se njëra prej tyre e tradhtonte. Gjatë dy viteve pas ngjarjes, Ademi ka kërkuar disa herë të fitoj lirinë duke justifikuar se vua nga problemet e shëndetit mendor, por kjo kërkesë është rrëzuar. Ngjarja e rënë ndodhi mëngjesin e 31 dhjetorit të vitit kaluar në zonën e Astirit, në banesën e motrave Metani e Bardhi. Ademi kishte lidhje me të dyja, por më pas, motrat natën e krishtlindjeve ja kishin bërë të qartë se nuk donin të kishin më lidhje me të. Ky fakt nuk është pranuar nga 59 vjeçari, i cili kishte filluar që të kishte hije dyshimi se Janeta e tradhtonte. Ai është rikthyer pas pak ditësh në banesën e tyre dhe i ka vrarë me breshëri Kalashnikovi. Aktualisht, Ademi ndodhet në burg për 3 vepra penale, atë të vrasjes së dy fisht, armbajtje pa leje dhe trafik të fëmijëve. Pas dëshmisë së vëllait të Kristinës dhe Janetës, bashkim me tani, prokuroria e Tiranës ka shtuar edhe një akuzë të re ndaj Ademit, atë të trafikimit të fëmijëve. Kjo sepse me tani ka deklaruar se Ademi ka shitur 10 fëmijë që ka pasur me motrat në Selanik. Gjykata e apelit në Durrës ka lënë në burg dy ruse dhe ukrainasin që tentuan të hynin në uzinën e Gramshit, duke rrëzuar kërkesën e tyre për lehtësim të masës së sigurisë. Ata akuzohen për spionazh dhe se kanë dhënë informata sekrete shtetërore. Pas seancës, avokati i shtetasit Ukrainas Sajmir Vishaj tha se tre të huaj duhet të ishin të lirë, pasi nuk ka fakte për kriminalitet. Përfundoi seanca gjyqësore në gjykatën e apelit për kërkesën e bërë nga rusët dhe ukrainasi për lehtësim mase pas incidentit që ndodhi në Gramsh. Ata kanë apeluar masën e sigurisë arrest me burg, duke kërkuar kështu një masë më të lehtë, por kjo nuk është pranuar nga gjykata. Në fuqi u la vendimi i gjykatës Elbasanit, e cila me 24 gusht caktoi arrest në qeli për Mikhail Zorin, Fedir Alpatov e Svetlana Timofeva. Dy rusët Mikhail Zorin 23 vjeç, Svetlana Timofeva 33 vjeçe dhe 25 vjeçari ukrainas Fyodor Milahovic po fotografonin ambientet në uzinën e armëve dhe teksa kanë tentuar që të futen brenda. Janë pikasur nga ushtarët shqiptarë të cilët u kanë bërë me shenjë që të ndalojnë. Ato nuk janë bindur urdhrave të ushtarëve shqiptarë.
ndërsa njëri prej tyre, Mikail Zorin, i ka sulmuar me spray kimik. Të tre janë arrestuar nga policia, ndërsa pohetohen si spion të shërbimit sekret rus, në makinë me targa ukrainase, që po përdore prej tyre gjatë qëndrimit në Shqipëri, janë gjetur 2 dronë, 4 celular, 1 laptop, 1 kamerë, karta memorie, 3 pasaporta, 2 aparate fotografik, harta të cilat janë sekuestruar nga policia. Pas seancës, avokati i shtetasit ukrainas Saimir Vishaj tha se tre të huajt duhet të ishin lënë të lirë pasi nuk ka fakte për kriminalitet, ndërsa sipas tij, vetë prokuroria e Elbasanit do e pushoj çështjen. Ka fakt kriminal. Jemi në një moment që të tre duhet të ishin të lirë sot. Asnjë nga vendet e botës nuk është marrë me studentët të cilët janë bloger. Do i drejtojmë gjykatës së lartë me rekurs, cilën e vetmi e drejtë që në dha sot të gjykim, pasi maratonë 2 orë gjysmë. Të avokate apo të gjykatë. Do të jetë prokuroria e Elbasanit ajo që do ta pushojë këtë çështje, erë ta bën, për aq kohë sa nuk ka elemente një vepre penale. Aq më tepër dy klientët që mbrojnë edhe nga avokati, cilët nuk ka bashkëpunim në veprën penale të goditjes, ne nuk shikojmë element. Juristi jemi dhe neve, atë që flasim, flasim, bazuam i prova. Prova nuk ka për fakt kriminal, pra që kosa nuk ka fakt kriminal, nuk mund të qëndrojnë. Gjykata e apelit në Durrës ka lënë në burg shtetasin turk Faruk Fatih Ozer. Ai akuzohet se është arratisur nga Turqia pasi mashtroi mënyra shtetas turk për të investuar në kriptomoneda. Ndërkohë nuk u mor asnjë vendim nëse ai do të ekstradohet në Turqi. Gjykata e apelit ka lënë në burg shtetasin turk Fatih Ozer. Ai akuzohet se është arratisur nga Turqia pasi mashtroi mënyra shtetas turk për të investuar në kriptomoneda. Pasi gjyqtari lexoi vendimin, ati ju vun me njëherë prangat nga policia, teksa Faruk Ozer ka zgjedhur që të mos flasë në seancë, por t'ia lërë në dorë të gjitha avokatit. Kjo seancë ishte formale, ku zgjati vetëm pak minuta në të cilën u la në fuqi, vendimi që kishte caktuar gjykata e shkallës së parë të Elbasanit. Avokati i tij e ka cilësuar Faruk Fatih Ozerin si një person që nuk paraqet rrezikshmëri të lartë shoqërore, as i skeduar në Turqi për aktivitet kriminal dhe përpasoi tha se duhet zbutur masa e sigurisë, por kjo kërkesë e tij nuk u mor parasysh nga ana e trupit gjykues. Ndërkohë nuk u mor asnjë vendim nëse do të ekstradohet në Turqi apo jo, teksa Faruk Fatih Ozer ka kërkuar që të mos dërgohet në vendin e origjinës, me argumentin se rrezikohet jeta. Faruk Fatih Ozer u arratis nga Turqia me 2 miliard dollar, të cilat i kishte fituar duke mashtruar 10 ramira turq, të cilët kishin investuar paratë e tyre në monedhën virtuale turke, Thodex. Ai kishte mashtruar rreth 360.000 përdorues të kompanisë së tij Thodex. Faruk Ozer rezultoi të ishte futur në Shqipëri nga pika e kalimit kufitar të Rinasit më 20 prill të vitit të shkuar. Prokuroria turke ka mbytur në prit të këtij viti dosjen hetimore në ngarkim të bosit të kompanisë së kriptomonedhave Thodex, Faruk Fatih Ozer, duke çuar atë në gjykat. Ozer dhe tre bashkëpunëtorët e tij akuzohen se kanë ngritur një skemë mashtrimi, duke futur në të 10 ramira turq që menduan të investonin në kriptomoneda përmes kësaj platforme. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e modit. Territori shqiptar për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një mod i qëndrueshëm, pothuajse në të gjithë territorin. Parashikohet të ketë vranësira kalimtare. Ndërkohë, në zonat verilindore, parashikohet të ketë rreshtje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 24 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 4 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 11 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijnë: Shkodër 12 deri në 21 gradë Celsius, Kukës 4 deri në 12 gradë Celsius, Peshkopi 9 deri në 17 gradë Celsius, Tiranë 14 deri në 24 gradë Celsius, Durrës 16 deri në 23 gradë Celsius, Kavaj
16 deri 23 gradë Celsius, Elbasan 14 deri 24 gradë Celsius, Berat 14 deri 23 gradë Celsius, Korçë 7 deri 17 gradë Celsius, Florë 17 deri 23 gradë Celsius, Gjirokastër 13 deri 22 gradë Celsius, Sarandë 15 deri 22 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kishit gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do takojmë në edicionet e tjera. Deri atëherë, mirë takofshëm.